E nejse, të dashur miq, veç të tjerave, në fund fundit të kthehemi te ajo që është problematika e ditës. Të gjithë që ta ndryshojmë jetën, gjënë e parë që kërkojmë, kërkojmë punë. Po të shikojmë lloj-lloj gazetash ka njoftime dhe informacione për punë. Një ditë prej ditësh lexova dhe unë një gazetë ku ishte një që kërkonte punë. Thotë çfarëdo lloj pune që të jetë kështu e ashtu e tjera tjera dhe më tha në qoftë se do më gjen tek Partizani i Panjohur. Dhe unë kam ardhur te Partizani i Panjohur për të takuar personin i cili është interesuar të vijë të punojë tek unë. Ju lutem. Ju thashë, ja, ka kërkuar punë, nuk është fare te Partizani i Panjohur, s'ka ardhur. Po unë ç'jam unë këtu apo? He? Po. Do kish qenë ish ballisti. S'të pëlqejnë partizanët ty more. Ja ku jam unë këtu. Oh, je bërë monument? Po monument. Po ç'ne monument? Po unë jam artist, më. Po ku është Partizani i Panjohur? Po iku Partizani i Panjohur, se ishte pak i lodhur, edhe më tha, do më zëvendësosh pak sa të pi pak ujë, më tha. Ç'e diskutoni tash unë këtu, unë ja. Oh, po sa kaq ka ikur? Ka ja, janë gjysëm ore, po jenë. Po një minutë, një pikë ujë gjysëm ore mos ja fut kot tashti. Po mos i ka futur dhe ndonjë shuro, di që unë tani, se po dhe në jere. Një ma ja ta marrim dhe atë pastaj, ujë ja, ka ujë aty, aty poshtë. Kush do pi ujë me çezme Partizani? Ai ka vajtur në Dajt të pi ujë burimi, tash do pi ujë me çezme. Se s'pin partizanët shë, pin atje nga kërroi, nga burimi, e. Nejse që të kthehemi tek ajo që është më kryesorja, të lutem, kishe nxjerrë një informacion ku kërkoje punë? Unë jam punë, unë jam punëdhënësi, pra do vish sepse dua që të të ndryshoj mobiljen e e e dhomës edhe. Po mirë mo këta njerëz sa marrin vesh nga Saliu që erdhi koha për ndryshim, këta i vënë kazmën shtëpisë o vëri thotë. Po çfarë bëni kështu mo? Jo mo jo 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 mos u ngatërro, nuk i vë kazmën shtëpisë. Thjesht do ndryshoj mobiljet i dashur. Mobiljet, do të ndryshoj. Dhomën e gjumit pra do ta ndryshoj. Po ti e ke shkëlqyer mor dhomën e gjumit. Pse ku e di ti si e kam dhomën e gjumit? Po, s'e di unë si e ke dhomën e gjumit ti. Ja të them unë si e ke. Ha pa më thuaj. Ke krevat dopjo ti? Natyrisht që kam. Po garderobë? Po kam. Po biçikletë ke në Jo s'kam. Më mirë se e mban ergomë. Ore, kryesorja, ke grua apo s'ke? Po kam grua, po Ja, them kjo që kam dhe ndonjë gjë tjetër. Kjo është Tash për dashnoren do të flas unë ty tash. Po rri, s'ka nevojë ti. Ha rri. O, o njeri, o. O, të lutem. O, të lutem se Pa ma mos mos do të lere më e çfarë do thuash? A më thuaj? Di kush e di ti. Ky emrin e dashnores që ka, ajo e ka Anjeza në celular, ky e shkruan Njazi. Ja ky është. Një minutë. E, o. O, kemi Kthehemi tek ajo që është kryesorja. Tani do vish për punën apo s'do vish? Dua të heq mobiljet nga dhoma që i bie nga perëndimi, t'i çoj nga ajo pjesa e lindjes. Do vish? Ha. Po, po si mor, perëndimi, po perëndimi është i bukur shumë, o dielli perëndon, horizonti, pulëbardhat, Mirë atë, ua, e mora, po ajo, ça ishte ajo? Kjo ishte pulëbardha mashkull. Ja të shpiem një çikë se... E një f, e se... Ti... Po, të marrë E njeh gjeografinë mirë. Atëherë çfarë do bëjmë? Të lutem shumë. Ti më ti e njeh gjeografinë mirë. Unë e njeh gjeografinë se gjeograf jam. Një pyetje do të bëj nga biologjia. Po, më thuaj. Cila... Cila nga bimët heterovajore ka më shumë vaj? Afganistani. Jo, po Irani. Vajore po E baj marra vesh, e baj, meqë më the gjeografi e ngatërroj me biologji. Kush soja, soja. Jo, petulla, ajo mban vaj shumë. Dëgjo mua. O, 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 partizan. O, partizan i njohur. Kthehemi tek ajo që është kryesorja, të lutem pra, do vish të lëvizim ato mobiljet e mia në shtëpi apo jo? Të thua mua, troç. Merr krevatin këtej shpire këtej. Po, ore. Garderobi këtu. Po ti dëgjo ç'thotë gruaja, më. Të merr mendja pse mos ta dëgjoj gruan unë? Po pse çfarë? Gruaja majtas ti majtas. Po normale respektojmë njëri tjetrin. Po jam artist. Ke dhe i punë për... Po pse? Më fal një minutë, një minutë, një minutë tani. Po pse gruaja jote, si? Ç'bën gruaja jote? Gruaja ime, ja të tregoj historinë unë. Ma trego. Ndërtova shpinë e re. Po shpijem nganjëherë. Po. Edhe dritaret i bëra kaq të vogla i bëra. Po pse? Pa që kishte bërë perdet gruaja, s'ishin të gjata. Ky nuk e pyet gruan fare, bravo të qoftë. Urime, më pëlqen shumë. Ç'do bësh tani? Ke dinjitet, personalitet. Mobilet pra! Nuk i bëj se jam artist, të tha. Çfarë je ore? Dhe mos e diskuto, jam këtu. Je artist? Artist ti këtë punë, po këtë punë kush e? Hajde njeri zëvendësoni këtë partizanin e panjohur. A po më bëj ti po që dua ti. Unë e bëj. E bëj më. Hajde kalo këtë. E bëj unë partizanin. Edhe më mirë se ti. Kujdes, freno. Ashtu. Urdhro, si e do partizanin? Hape këmbën majtas përpara. Ja, urdhëro. Thyej gjurin, poshtë të tjetrën. Po. Dorën këtu, një dorë lart. Grusht, anohu një çik. Pse të anohem? Po se të rëndojnë bombat, o pse do anohem, aktori dhe, dhe aktori. Po. Më fal, po unë bombat i mbaj para. Dakord jam me ty. Po gojën ma hap pak gojën? Po. Edhe pak. Edhe pak. Fillo pëllit tani. Se ky është aktori, e më fillo tani. Unë s'ti bëj xhelozisë, pa këta s'e kam problemin. O, o, zoti, o, e! Ma ngeci, ë? Ja, Kjo është teoria e të ngecurit. Ja i thua për punë, është tamam si puna e atyre shqiptarëve që i mblodhën tha, "Ë nuk na jepin punë, e duam punë." Dhe kur tha njëri, "Hajde tha, ti në punë." Po ti, mua më gjete mes gjithë këtyre vetave. Çfarë për ide?